Tekse në kryesinë e kuvendit diskutuai për emrin që do ta zëvendësojë në krye të shtetit, vetëm disa metra më tej, nga uburi i presidencës, Ilir Meta doli para mediave për të sfiduar kryeministrin Rama, i cili pak ditë më parë i kërkuai SPAK ta hetojë. Mas 24 korrikut është e sigurt që Ilir Meta, por edhe me mira, me 10 mira dhe me 100 mira shqiptar do shkojnë tek SPAK-u, do shkojnë para gjykatave. Me fakte, me prova, për gjithë mullarët e korupcionit që lartësohen çdo ditë. Sepse ka frikë një kryeministër nga drejtësia e vetë, të cilën e ka kapur për fyty. Njoftoi padije edhe për gazetën austriake, e cila shkruajti në një artikull se presidenti i Shqipërisë loboi $700,000 për një foto me Donald Trump. Po të mos isha president i Republikës, nuk do t'i padisja, sepse shpifje tila ju dëgjoni çdo ditë në për ekranet televizionave. E gjitha është vetëm një mashtrim. Që do bëjoni foto me i president, kur as nuk isha president? As kam paguar, as paguaj, as do t'paguaj, as një cent, dhe as një qindark, dhe as një euro për as një foto. Ndërsa tashmë nuk është surpriz rikthimin tij në politikën aktive, Meta i rinditi kushtin e bashkëpunimit edhe Sali Berishës, i cili me shumë gjas do t'jetë alati kryesor i tij pas 24 korrikut. Për cilin do që dëshiron të bashkëpunoj me Ilir Metën 25 korrik. Kushtetuta ndryshohet vetëm me referendum. Gjatë konferencës për mediat, Ilir Meta përkujtoi edhe 5 vjetorin e marrëveshjes Rama Basha më 17 maj të 2017-s, të cilën e quajti ditën më të errët të pluralizmit politik.